Qa po mendon ti për kanunin? Qa po ta mërë menja ty? Qush për shë? Po dhe ti qa po mendon? O, po. Ty qa ta mërë menja? Ti qush e shë? A, e kuptuva, thanks. Manjake. Ku ke te manire, për qa me në jone, për kanunin. Babes, kanuni është në atë ku njëri shumë sene ka mungu pe sotit. Adhe në dohet me cekë që ta masfari. Kanë mungu, nuk ka pas për shembol 15 person. A e ki je babë këta? Aj. Po si më dëkë si i the babë? E i thash babës. Po dhe babës kujna? Aj, ve njëri shprej është. A, ma ba dhe atëse. Së dija po më ka pishti veç unë nejse. Pa, pa. E kjo është të thonë njëri nuk ka posë në vësë person, s'ka posë drejtat njëri, s'ka posë të mgashë njëri s'ka posë. Jes ka posë. Që ke të mgashë? Të mgashë njëri aj tipi që delë të mbronë, aden bone që a bone aj të mbronë. E kom pa rej herë. Kën? Që të mgashë, po tjetër tema jo. Kur vini në kullë, sa li zekës, vërë në që ka zekë. O, bashkë po më interesoj ka njëri, më se lepa në halë zekë. Po, gojve, edhe njëri në atë ku i kanë qëru hes opet vetë. A po qëve, ma, më si një ndë. Jo, më si njëri për së në lenë. Ma bëna. Skokë të të tripsit, do më thonë u konë tripi që vetë i kanë kry senat, apo kulten qysh. E ka vra këtë tipi, këtë mra mjë dole, ka vra këtë tipi. Në dhe si ka dash pas policia, as gjukatat, as kur gjëhet. Abden jënë të meru njerë që kam po, abden se e ka vra, e ka po babën e vetë, nështë ato dhe jep shpirta, që apo di tripa, a i se ajtë njerë ja ka kilit që aty babën. Këtë tani tipi, 13 vjetë, u dash me dole me nëzirë hakun e babës, në që në konë tripa. Nuk ka pas, më ndek, bume, abden është shumë... Ska pas bombe në atëko. Shkret u kanë, do më pa njëri. Qështë të më falë, nuk ka posë, qa? E bole një gjest për bombe, s'ka posë bombe në të vakë, ka po. Okej, dhe, njëri qëto që i kanë posë, qa? Kanë gjujtë në gurë. Me mundësit veta njëri, adin, me mundësit e veta si ka posë. Njëri që s'ka posë. Me tërfork, tani, adin, e ka marë tërforkin, e ka virë. Po du më thonë që nuk ka posë procedura, ma, nuk ka posë gjykata, nuk ka posë shpejt e kanë. Ti, qa po ta mërmenja, ashtë mirë me u rikëthyqe e ku? Qysh nuk ka mirë, mërë zotë i hajre bof, po qysh nuk ka mirë. Se Sokoli për bëndë thirje, me u rikëthyqe ku e kanuni, sepse po shumë pa drejtësi që po ndodhe. Po duhet me kone, duhet me kone. Se au prishe, abedin qysh te kene, qysh o tripje, unës pi au prishe. Jo, na nuk vendosim, adin vish opinion. Po, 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 fanë po do këtë, apetit. Këthene. Po të se është më atraktive, atin vrohën pak mjekën që apetit. Po ju e dini, apetit, ju e dini ma mirë, apetit.